Qka është lidhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me Mesjidul Aqsa ose me Palestinën? Të gjithë ne e dimë se Allahu dhu gjelal kërë ja bën obligim namazin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam fillimisht drejtohet nga Mesjidul Aqsa-ja. Edhe në Medinë kush ka qenë në haxh apo në umre ka pas aty është një xhami që quhet Mesjidul Qibletain, xhamia e dy kibleve. Pse? Se muslimant kanë qenë duke u fal nga Mesjidul Aqsa-ja e pastaj ka zbrit Allahu dhu gjelal ajeti kuranor që e urdhëron Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanët të kthehen e të falen nga qabja. Dhe sikur se kanë qenë ata në lindje janë kthi në jug parafërsisht domthon si ka qenë domthon pozicioni i muslimanëve në Medinë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndodh një udhtim special që është mrekulli për të u thonë gjatë një nate prej qabes, kanë dhëtë për para se me e këthy kiblen, nga qabja në Mesjidul Aqsa. Dhe aty del imam i pejgamberëve, kjo është veçmonë në botën e shpirtnave, dhe pastaj Allahu dhu gjelal e ngrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në miraj udhëtimin e ti të njohur dhe që është mrekullia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra dhe kjo për me të regu vlerën që ka dhe thotë kjo gjami edhe kjo vend të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, edhe ulema dhe më thonë kur flasim për cila gjami është ndërtu e para, kanë thonë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam Mesjidul Harami është gjami e parë që është vendun në tokë, pastaj Mesjidul Aqsa-ja, e ka pyet Ebu Dherri radiallahu anhu sa ka pasko me styve, ka thonë 40 a vite, a ko, caktumen, dhe më dhënë, ka qenë një ko që është përvëndu Mesjidul Harami e para, pas e Mesjidul Aqsa-ja, edhe kështu më radhë. Edhe kjo të regonë lidhshmërinë e Muhamedi sallallahu aleyhi sallam me këtë vend të Palestinës me Mesjidul Aqsa.